Pas tensioneve të fundit në veri të vendit, ish ambasadori Mali të zinë në Kosovë, Ferhat Dinosha, apelon politikën kosovare për unitet lidhur me çështjen e dialogut si dhe koordinim më të ngushtë me aleatët. Sipas tij, kjo do të jetë rruga më e mirë për shmangjen e incidenteve dhe konflikteve eventuale në Kosovë ose në Ballkanin Perëndimor. Në të kundërtën, thotë se çdo zvarritje e proceseve mund të mos jetë në favor të Kosovës. Ish ambasadori Dinosha, njëherë kryetari i Unionit Nacional Shqiptar në një intervistë për Kosova Press, thotë se në veçantë kontakti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet të jetë i përhershëm. Ai flet për marrëveshjen e Ohrit si dhe shfrytëzimin e momentumit për shqiptarët pas luftës pushtuese të Rusisë në Ukrainë. Situata në Kosovë vazhdon të jetë e paqartë pak. Dhe me tensione, mendoj se do të ishte më mirë sikur gjërat të fillonin të merrnin zgjidhje në dobi që të asaj që është interesi Kosovës dhe edhe i rajonit në tërsi, sidomos i shqiptarit në rajon. Pra, do kisha dashur që të shihja që kontaktet e qeverisë aktualit Kosovës me faktorin ndërkombëtar janë ato që prodhojnë rezultatet mira në proceset demokratike në Kosovë. Base nuk jam unaj që mund të jap notë në punën e qeverisë, unë vetëm vrej se proceset po ngadalësohen dhe se kjo mund të mos jetë në interes të Kosovës. Pra, kontakti e përsëris me ndërkombëtarët, kontakti me amerikanët duhet të jetë permanent, duhet të jetë i përhershëm dhe duhet të jetë i sinqertë, edhe maksimalisht transparent. Qytetarët e Kosovës, shqiptarët, meritojnë të dinë se çka po ngjat, dhe meritojnë të thuhet qartë se ku është pozicioni i qeverisë aktuale bashkë edhe me opozitën, se disa gjëra nuk do shkojnë drejt ciljes pa punë të përbashkët edhe me opozitën e Kosovës. Sa i përket marrëveshjes së Ohrit, Dinosha thotë se njëjta mund të shkojë për te asaj të vitit 2013 dhe siç kanë thënë disa analistë të mos jetë dobishme. Se kjo transparencë duhet të jetë e pranishme edhe kur është fjala për qasjen ndaj marrëveshjeve të cilat janë arritur më parë me faktorin ndërkombëtar lidhur me marrëveshjen me Serbinë, me marrëveshjen finale me Serbinë dhe gatishmërinë e Kosovës në këtë rast për të qenë ose për të mos qenë në binarë të realizimit të marrëveshjeve të mëparshme. Unë sa prej nga këtu, më duket se situata në kohë të fundit në veriun e Kosovës ka për koklavitjet më tejme, nuk ka sjaruar zgjëra, as marrëveshje në Ohrit nuk e shoh si diçka që ka sjaruar skenën politike të brendshme në Kosovë dhe mendoj se kjo dhe tishtë e nevojshme. Mund të mos kemun informacion të mjaftueshëm për të vlerësuar, por e di se analistët të caktuar e shohin si marrëveshje e cila mund të mos jetë e dobishme, madje mund të shkojë për te asaj që ka pas paraparë për palen sërbe marrëveshja vitit 2013. Si pas ti, regjimi presidentit serb Aleksandar Vučić nuk dalon shumë me ato të kaluarat. Propaganda nga Serbia s'më çudit fare, unë nuk pres diçka tjetër nga Serbia akoma, për arsye se në Serbi vazhdon të jetë në pushtet regjimi i cili nuk ka dallim shumë nga regjimet e mëparshme. Do të thotë duhet jemi të vetëdijshëm se nuk mund të presim demokraci të madhe nga ana e Serbisë dhe se prapse na duhet të jemi në kryet detyrës dhe të zgjidhim çështjet pa zgjidhura ende me ata që janë në pushtet në Serbi. Nuk mendoj se është mbyllje sysh kërshisë së Serbisë. Nuk mendoj se rendimi në përgjithësi miq të ndërkombëtar, pra nuk e kanë të qartë se me kë kanë të bëjnë kur është fjala për regjimin e Serbisë. Prapë mendoj se kontakti ynë duhet të jetë ai i cili dëshmon se ne jemi vazhdimisht gatshëm të konsultohemi me miq të ndërkombëtar dhe hapat tonë të koordinojmë me ta natyrisht. Ata janë pranishëm përmes ambasadave në Kosovë, por
zyrtar të lartë të bashkisë nërkombëtare vinë shpesh në Kosovë, dhe unë mendoj se kontaktet tona duhet të dëshmojnë se sugjerimet e tyre janë ato të cilat tërheqin veshin tonë. Pra nuk guxojmë të lejojmë që për periudhë më të gjatë sugjerimet e miqve të hasin në vesh të shurdhër të ne, përkundrazi. Ai flet edhe për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Po duhet thënë haptas ajo që dihet, asociacioni i komunave me shumicë serbe është obligim ndërkombëtar. Është diçka që Kosova ka marrë përsipër. Unë jam nga njerëzit i cili mendojnë se cili do lloj asociacioni për serbët nuk do të ishte zgjidhje finale dhe nuk shoh se është shumë interesi Kosovës që të shkohet në atë drejtim për arsye se çdo kurdo asociacioni mund të krijoj probleme, sidomos duke ditur sjelljen dhe mënyrën e bërjes politikë të palës sërbe dhe mënyrën e qasjes së tyre në përgjithësi çështjes Kosovës dhe çështjes së marrëdhënieve me shqiptarët. Pra, një lloj sillje duhet nëse shumica në Kosovë mendon se asociacioni është zgjidhje, atëherë duhet shkuar në atë drejtim, por me transparencë maksimale. Dinosha apelon për kujdes kur është fjala për kompetencat e kishës ortodokse serbe. Kisha serbe do të tentoj të prodhoj situata të cilat shkojnë në pajtim me politikat serbe, po ne duhet jemi ata që situatat e tilla të mos i lejojmë. Në Kosovë, kisha serbe më duket se ka një status i cili është definuar, po thuaj, në pjesë të madhe edhe me zgjidhje ndërkombëtare, me rregulla ndërkombëtare bazuar pra në drejtësinë ndërkombëtare dhe shteti i Kosovës ato obligime që i ka marrë me ndërkombëtarët ka shisaj duhet t'i respektoj e t'i jetësoj, kurse tendencat për diçka më tepër t'i shkëpus në start.